ata të cilët paraqiten sot në botë për njerëzve më të menqur, edhe pse menquria e vërtet është kur njeriu e kupton fenë e vërtet. Ata të cilët sot paraqiten për njerëzve më të menqur, janë ata të cilët nuk besojnë fare. Dhe ata e sheh që paraqiten sikur kanë ardhur me një zbulim të cilin nuk e ka pa dhe nuk e ka dit askush para tyre. Ndërsa njerëz të këtij lloji ke pas çdo herë gjatë gjithë historisë. Njerëz të cilët nuk kanë besim fare. Në rregull, atëherë nëse shtrohet pyetja ndaj tyre qoftë edhe në mënyrë logjike. Nëse flasim edhe logjikisht, sa është logjike që njeriu të mendon çdo gjë e cila ekziston në dunjë ka ardhë vetë vetiu? Sa është e logjikshme një gjë e tillë që ne të mendojmë ishe qijet, shtatë ka qijet, ishe tokën, ishe lumejt, ishe detrat, ishe oqeanet, ishe kodrat, ishe gjitha krijesat Allahu të zëvëgjel, wafien fusikum, tha Allahu në Kur'an, wafien fusikum, edhe në vetë vetën tuaj, hiq mos shko ma nalt, hiq mos shko ma larg, lej qijet, mos hinë ato detajet e mdhaja, që ndoshta ti s'ki mundësi mi ju dalë në fund, ma e leta, wafien fusikum, në vetën tuaj, e fela të psirun, a nuk shikoni, shikoje vetë vetën, shikoje njeriun, zemrën e njeriut, logikën e njeriut, shpirtin e njeriut, trupin e njeriut, të mirat që Allahu Azza wa Jall i adha njeriut, vetëm vetë vetën shikoje, dhe do të kupton njeriu që, kjo vetë vete, kjo njeri, s'ka logikë, nuk ka kuptim që ky njeri të vjen dënja vetë vetiu dhe ky njeri të ketë ndjenja, të ketë gzim, të ketë piklim, të ketë knaci, të ketë urejtje, të ketë dashuri, të ketë gjitha ato që Allahu Azza wa Jall i mbjelli në njeriun dhe shqisat, se njeriu në dënja di në përmjet shqisave, sheh, dëgjon, prek, nuhat, e kështu me radhë, në përmjet këtyre shqisave, njeriu di diçka në dunja, mirë po mendja njeriu të është e kufizuar, shikimi njeriu të është i kufizuar, dëgjimi njeriu të është i kufizuar, sa sheh njeriu, sa shohin sytë tonë. Është interesant që sytë e njeriut janë të kufizuar sa që njani sy s'ka mundësi të sheh synin tjetër. Sa është i kufizuar? A ka mundësi njani sy të sheh synin tjetër? Në pasqyre, sheh, ose me telefon e sheh. A ka mundësi kështu? Jo, është i kufizuar. Mendja njeriut, mendja të cilës shumë njerët i japin për parësi deri në atë shkallë mbi argumentet Allah të zëvëgjel. Sa është mendja e kufizuar? Në përmjet mendjes, cili prej neve do të kishte mundësi që ta di të kaluara? Ademin a.s., Nuhin a.s., Ibrahimin, Ismailin, e kështu me radhë, të kaluaran, a ki mundësi me ditë në përmjet mendjes? Jo. Të ardhmen? Jo. Gjërat të cilat sot janë, na e dim, mendja jonë, e shëndosh, a ka mundësi që tash ta di që ka bohët në dunja? Nuk e dim. Pse? Se është e kufizuar bile, para një kohë t'ju kishe thonë disa njerëzve, para 100 viteve, se do t'vjen një kohë që njerë do t'ken mundësi t'je në një vend dhe t'ket një mjetë vogël i cili do t'a paracet dikant me za, me video, me pamje. Dhe ti këtu, duke i thonë fjalët e tua, në atë sekond, në atë moment, t'ket mundësi që këtë pjesë, këtë pamje, ta përcjell dikush i cili është në lindje dhe i cili është në perendim. Ti kishe thonë dikujt para 100 viteve. Çka të kishe thonë? Agaji, çka kishe thonë njerëz? Para telefonit, para televizorit, para aeroplanit, para gjërave që nuk kanë qenë dunja. Mendja njeriut, sa ka qenë gjendje ti pranon ato. Dhe ti i thu se une, pas një kohë do të vjen një kohë që njerëz do të kenë një mjet i cili me programe gratis, pa paguajtë fare, do të ketë mundësi të telefonon edhe të bisedon
prej këtu medikant i cili jeton në Australi. Tja je normal, këtë nuk e kap logika. Logika nuk e kap, a e di pse? Se logika e njerëzve është e kufizuar. Logika e jonë është e kufizuar, po me gjithate, Allahu Azza wa Jall i dha njeriu logik, i dha njeriu zemër, i dha njeriu fitra, natyrshmëritë pastër e cila e çon drejt rrugës Allahut Azza wa Jall, dhe pas kësaj i dha shpallje. Dhe nëse bëhet pyetja, kush e krijoi qiellin? Kush e krijoi tokën? Kush e krijoi njeriu? Kush i krijoi gjitha pas kësaj? Pas kësaj logjika e shëndosh tregon që pas kësaj është një krijues. Dhe Allahu Azza wa Jall në formë logjike në Kur'an ju ban demant atyre dhe ju ban tri pyetje radhazi një pas një: Em khuliku min gajri shej? A mos janë kriju ata vetëve tiju? Ti mos je kriju vetëve tiju? Kjo pyetje është e madhe. Em humul khalikun? Apo ata janë krijues? Kjo është edhe më e madhe. A je kriju vet? A je ti krijuesi? Le të thot dikush prej atyre që po, unë jam krijues. A s'ka mundsi. Em khalaku samawati wal ard? Pyetja edhe më e madhe. A mos ata i krijuan qiejt edhe tokën? Subhanallah. Këto pyetje janë që njeriu i a demantojnë ato dyshimet që ka mundësi vinë nga shejtanët e njerëzve edhe dëgjinëve. Pas çdo krijese qëndron një krijues.